Ish kryetare e gjykatës së posaçme Rena Gjoka njëherës dhe gjyqtara që caktoi masat e sigurisë arrest në shtëpi. Por ish kryeministrin Sali Berisha dhe arrest në burg për dhëndrin e tij Amar Bermaltezin, ka kërkuar nga SPAK që të hetoj deklaratat e Argita Berishës, e cila akuzon gjyqtaren se është korruptuar me 500.000 euro. Tashmë që dosja e aferës Partizani është dërguar për gjykim në SPAK dhe Gjoka nuk mund të jetë pjesë e trupit gjykues, siç e parashikon ligji. Gjyqtarja përmes një relacioni dërguar SPAK kërkon që të hetohet mbi këto deklarata të Argitës. Gjyqtare Gjoka kërkon hetime të thelluara nga SPAK për këto akuza publike që vajza i shkryeministrit ka bërë ndaj saj. Gjatë një konference për shtyp të zhvilluar në datën 23 shtator 2024, Argita Maltezi deklaroi se të paktën 17 prokuror dhe gjykatës të strukturës së posaçme janë në dosjen e enkroçat. E madje, sipas Argitës, gjyqtarja Gjoka del në një video duke kërkuar një ish eksponenti të Partisë Socialiste 500.000 euro të mos e fuste në grup të strukturuar kriminal. Irena Gjoka pretendohet që gjithashtu është në një video, sigurisht që se kam parë, a është e vërtet, nuk e di. Mua më thonë që është në një video të marrë nga një aparat celular i një gazetarit larguar nga Shqipëria, në cilin ajo rezulton e filmuar, tek bisedon me një ish eksponent të Partisë Socialiste, duke negociuar për tarifën që i kërkon 500.000 euro për të mos e futur në grup të strukturuar kriminal. Sipas pretendimeve të gjyqtarës së Gjoka, deklaratat janë të pavërteta dhe kanë si synim të intimidojnë, shantazhojnë dhe fyejnë figurën e saj si gjyqtare. Aq më tepër që Gjoka pretendon se të gjitha këto sulme dhe fyerje vinë si rezultati i vendimarrjes së saj në dosjen penale ndaj babait të Argita Berishës, Sali Berishës dhe bashkëshortit të saj Amar Bermaltezit. Argita Maltezi ka reaguar pasi gjyqtare e gjykatës së posaçme Rena Gjoka i kërkoi SPAK nëpërmjet një relacioni që ta hetonte, lidhur me një deklaratë ku vajza e Sali Berishës u shpreh se magjistratja është korruptuar me një shumë prej 500.000 euro. Argita Maltezi shpreh se është njohur përmes medias lidhur me kallëzimin e gjyqtares në prokurinë e posaçme dhe se nuk ka marrë një njoftim për të ditur objektin apo përmbajtjen e akteve. Vajza e Sali Berishës ka kërkuar që SPAK të sqarojë nëse ekziston një video ku gjyqtari Rena Gjoka negocion me një ish deputet të Partisë Socialiste marrjen e shumës prej 500.000 eurosh në këmbim të letësirave ligjore, shfaqësuese për këtë të fundit. A ekziston një video e gjetur në shtëpinë e gazetarit të larguar tashmë nga Shqipëria, në të cilën ajo është regjistruar me qëllim shantazhi, duke negociuar me një ish deputet të Partisë Socialiste marrjen e shumës prej 500.000 eurosh në kombim të lehtësirave ligjore shfaqësuese për këtë ish deputet. SPAK është organ publik dhe ka detyrim të sqarojë nëse ekziston një rrethan e tillë opinion publik, ndaj i bëj edhe një herë thirrje të përgjigjet kësaj pyetje, që është në interes të publikut. Pas këtij kallëzimi, tashmë e gjithë familja Berisha është në verifikim nga SPAK, ku veç kreu të opozitës shqiptare Sali Berishës, gruas së tij Liri, djali Shkëlqen Berisha dhe dhëndri Amar Maltezi, shtuar dhe Argita Berisha, të cilës do t'i duhet të hyjë në SPAK për të dhënë shpjegime në lidhje me deklaratën e dhënë për gjyqtaren Irena Gjoka.